Portreti Dorian Gray. Pjesa 2. Kapitulli 2. Posa hyn, ata pan Dorian Grayin. A i ishte ullur në piano me shpin gata, duke shpretuar fretet e volumit të shumanit pamje pylli. Dua të mi thuash këto Basil. Tha ai, sepse dua t'i mësoj, janë ma gjepsese. Varet, si do të pozosh sot? U lodha së pozuari dhe nuk kam dëshirë të kemi portret që të më marrë të rjetën, u përgjigja i, duke rrotulluar në stolin e pianos me zemërat. Kur pa Lord Henryn, një hije përskuqe i mbuloi fytyrën për një qast. U ngrit në këmb dhe tha, të lutem të më falësh, Basil, kujtova se ishe vetëm. Ky është Lord Henry Wotton, një shoku im i universitetit. Unë sa po i thosha se çmo delim në kullue shumë jeti e tani ti prishe gjithshka. Nuk prishet kënaqësinë që kam për të njohur zotin Grey, tha Lord Henry dhe bërë një hap për para për t'i dhënë dorën. Tezja më ka folur shpesh për ty. Jeni një nga të preferuarit e saj, e kam frikë, një nga viktimat e saj. Tashmë, jam në listën e zezë të Lady Agatha, u përgjigj Dorian Gray me një vështrim që sharak dhe kishardhës një kohë thjesht. I premtova të shkoja në një klub të Whitechapel të martën e kaluar dhe harova fare. Duhet të luanim një duet bashk, tre duet e bile. Nuk e di se ç'do të më thotë. Kam shumë frikë ta marr në telefon. Oh, ju pajtoj unë, ajo ju do shumë, kështu që do t'ju falj. Le që, kur Lady Agatha ullet në piano, bën zhurmë sa për dy. Ndoshta, ata që e kanë dëgjuar kanë menduar se ka qenë duet. Kjo që thadh për Lady Agatën ishte të mërshme dhe jo shumë e sjellshme kundrejt meje, u përgjigj ai duke qeshur. Lord Henry e vështroi. Ishte kaq i bukur me buzët e kuqe të skalitura, me sytë të qiltër blu dhe me kaçurelat delikat bjond. Kishte diçka në fytyrën e tij që të bënte ta besoje menjëherë. Gjithë lirësia e rinisë ishte mishuruar në të, sikurse edhe pasioni i qiltër. Të dukej se ai përkiste një botë tjetër. Nuk ishte çudi që Basil Hallward e adhuronte. Jeni shumë gjepses për të marrë me pamirësi, zoti Grey. Me të vërtet, jesh zakonisht me gjepses. Lord Henry u ul në divan dhe hapi kutinë e cigareve. Piktori ishte i zënë me nxjerrjen e furçave dhe përgatitjen e ngjyrave. Ai u duki shqetësuar pasi dëgjoi vërejtjen e fundit të Lord Henryt. E vështroi, hezitoi për një çast dhe pastaj tha: Henry, unë dua të mbaroj sot këtë piktur. Nuk mërzitesh po të them të largohesh. Lord Henry buzëqeshi dhe vështroi nga Dorian Gray. Të shkoj, zoti Gray? Pyetja i. O, të lutem jo. Lord Henry, e shoh që Basil nuk është në orë të mira dhe unë mezi e duroj kur është kështu. Gjithashtu, dua dhe të më thuash, përse nuk duhet të merre me pamirësi. Nuk besoj se do t'ju them, zoti Gray. Është një temë kaq e mërzitshme dhe e gjatë, për të cilën duhet biseduar shumë seriozisht. Por tani që më kërkua të qëndroj, sigurisht që nuk do të largohem. Nuk të vjen keq, apo jo, Basil? Më ke thënë shumë herë që do të ishe shumë i kënaqur, sikur të kishe dikë që t'i mbante me muhabet modelet e tua kur punon. Hallward kafshoi buzën. Në qoftë se Dorian ndoshi të rish, rri. Fjala e tij është ligj për të gjithë, përveç se ati i vetë. Lord Henry nxori dorashkat dhe pallton. Je shumë bindës, Basil, por kam frikë se duhet të shkoj. I kam premtuar dikujt që të takoj në Orlean. Mirupafshim, zoti Grey, e jam më takon në njëherë në Curzon Street. Jam gjithmonë në shtëpi në orën 5. Më thuaj kur të vish, dhe më vinte keqë si kur të më zvije. Basil, në qoftë se Lord Henry të iki, unë do të iki gjithashtu. Ti nuk e hap kur kojën kur je duke punuar dhe nuk dëgjon asnjëherë. Është shumë e mërzitshme të qëndrosh në poltron dhe të përpiqesh të dukesh i këndshëm. Thuaj Lordit të qëndroj. Unë kam ngul. Qëndro Harry, për hatër të Dorianit dhe timin, tha Hallward, duke parë ngultas në fytyrë. Është e vërtet që unë e mbyll gojën kur pikturoj dhe modelet e mi të gjorë mërziten. Të lutem të qëndrosh. Por, si do t'ja bëj takimit në Orleans? Piktori qeshi.
Nuk më ha mendja se duhet të jetë kaq rëndësishëm. Ulu, Harry. Dhe tani, Dorian, qëndro mirë në poltron, mos lëviz shumë dhe mos ja vër shumë veshin atyre që thot Harry. Ai ka një ndikim shumë të keq mbi të gjithë miqtë e mi, përveç se mbi mua. A Dorian Gray ju afrua poltronës me pamjen e një të riu grek dhe me një shprehje të pakënaqur nga Lord Henry, i cili tashmë i kishte hyrë mjaft në zemër. Ai ndryshonte kaq shumë nga Basil dhe bënte me të një kontrast të mrekullueshëm. Edhe kishte një zë kaq të bukur. Pas ca çastesh, ai tha: "Me të vërtet, keni ndikim kaq të keq Lord Henry? Aq të keq sa thot Basil? Ndikimi i mirë nuk ekziston. Të gjithë ndikimet janë të pamoralshëm nga pikpamja shkencore." "Pse?" "Sepse të ndikosh mbi një njeri do të thotë i japësh atij shpirtin tënd. Ai nuk mendon më me kokën e tij." E as digjet me pasionin e ti të natyrshëm. Virtutet e ti nuk janë të vërteta. Mëkatet e ti, nëse mund të quhen kështu, janë të huajtura. A i bëhet kështu këmbuaj si një muzike të luajtur nga një tjetër, aktori një pjese që nuk është shkruar për të. Qëllimi jetës është zhvillimi jetëson. Njerëzit në ditët tona kanë frikë nga vetja. Ata i kanë haruar detyrën e lartë ndaj vetes. Natyrisht, ata janë vërbamirës, o shenjë të uriturit, japin rroba për lypsit, por shpirti i tyre është i uritur dhe ata janë të zhveshur. Kur rajoja ka dalë jashtë rrethson, ose ndoshta ne nuk e kemi pasur kurrë. Terrori i shoqërisë, që është baza e moralit, frika nga Zoti që është sekreti i fesë, janë dy gjëra që na udhëheqin dhe prapse prap, ktheje pa kokën djathtë pas Dorian, hë djali mirë, tha piktori, i zhytur në punën e tij dhe i ndërgjeshëm se në fytyrën e djaloshit ishte shfaqur diçka e re, diçka që ai nuk e kishte parë kurrë më parë. Dhe prapse prap, vazhdoi Lord Henry me zërin e tij të ulët dhe muzikor dhe me lëvizjen e hishme të dorës, kaq karakteristike për të, që e kishte pasur madje që në fëmijëri. Mendoi që njeriu duhet të jetojë jetën e tij në tërësi, duhet të jap formë çdo lloj ndjenje. Çdo mendimi të bëj realitet çdo ëndër. Besoj që bota do të kishte një ritëm të ri, po t'i harronte të gjitha fatkeqësitë mesjetare dhe të kthehej tek ideali helenik, te diçka më delikate dhe më e pasur ndoshta se edhe vet ideali helenik. Por mëtrimi ndër ne ka frikë nga vetja e vet. Gjenia e njeriu të egër e ka ekzistencën në mohimin e vetvetes. Gjë që e shfytyron jetën tonë. Çdo impuls që ne përpiqemi ta mbysim, tretet në mendje dhe na helmon. Trupi mëkaton një herë të vetme dhe e tejkalon me një herë mëkatin, sepse ky veprim është një mënyrë pastrimi. Asgjë nuk ngelet përveç kujtimit të kënaqësisë ose luksit të pendimit. E vetmja mënyrë për t'u larguar të ndimit është ta lësh veten të lirë. Rezistoi dhe shpirti do të sëmuret nga dëshira për gjëra që të janë mohuar, nga pasioni për ato çka ligjet e padrejta i kanë shtrembëruar dhe bërë të përbindshme. Thuhet se ngjarjet më të mëdha në botë zhvillohen në mendje. Në mendjen e njerëzve ndodhin edhe mëkatet më të mëdha të njerëzimit. Ju, Zoti Grey, gjatë rinisë suaj të trëndafilt dhe adoleshencës së papëlyer, keni pasur pasione që ju kanë bërë të friksoheni, mendime që ju kanë mbushur me frikë, ëndra të natës e fantazira të ditës, kujtimi të cilave ju bën të skuqeni nga turpi. Mjaft, u drodh Dorian Gray. Mjaft, më hutove, nuk ditë ç'të them, më lër të mendohem, ose më mirë të mos mendohem. A i qëndroi për një 10 minuta pa lëvizur, me buzët e hapura dhe me një shkëlqim të çuditshëm të syve. Ishte gjysmë më koshient se diçka krejt e re po futej tek ai. Dhe për më tepër, i dukej se i kishte dalë prej vetes. Ato pak fjalë që i kishte thënë miku i Basilit, fjalë që pa dyshim ishin rastësore dhe një paradoks i stërholuar, kishin prekur ndonjë kordë sekrete që nuk ishte prekur kurrë më parë, por që tani e ndjente që dridhej e fërgëllonte me një ritëm kurioz. Muzika e kishte ngacmuar në të njëjtën mënyrë shumë herë, por muzika nuk ishte fjalë, nuk krijonte brenda tij një botë re, një kaos të ri. Fjalë, thjesht fjalë.
sa të të mërshme ishin, sa të qarta, të gjalla, mizore. Askush nuk mund t'i shpëton të do të atyre. Qëfar magjie ishte fshehur në to? Ato, duket se jepnin një kontur gjërave pa formë dhe zotëronin një muzikë të vetën, të ëmbël si ajo e violinës apo flautit. Thjesht fjalë. A kishte gjë më reale se fjalët? Kishte pasur gjëra që, në fëmijëri, nuk e kishte kuptuar dhe tani i kuptonte. Jeta pa pritur ishte bërë shumë gjyrëshe për të. Ju duk se drejt tani kishte ecur në përflak, por pse vallë nuk e kishte ndjerë? Lord Henry po e vështronte me një buzëqeshje të lehtë. E dinte saktësisht momentin psikologjik kur nuk duhej thënë asgjë. U ndje shumë interesuar dhe i mahnitur. Po e habiste për shtypje e fortë që kishin shkaktuar fjalet e tij. Ju kujtua një libër që kishte lexuar kur ishte 11 vjeç. Një libër që kishte shpalosur tek ai shumë më tepër se ç'kishin ditur dhe mendoi nëse Dorian Gray po kalonte në të njëjtën eksperiencë. Ai kishte hedhur vetëm një shigjet në ajër. Kishte goditur vallë në shenjë, sa tërheqës ishte djaloshi. Hallward vazhdonte të pikturonte me atë buzëqeshje mrekullueshme të guximtarit, me pastërtinë e vërtet dhe delikatesën e përsosur të artit që buron prej forcës. Basil, u lova së pozuari, bërtiti Dorian Gray i papritur. Duhet të shkoj jashtë në kopësht, këtu të merret fryma. Më vjen keq, kur jam duke pikturuar, unë nuk mendoj për gjë tjetër. Asnjëherë nuk e pozuar kaq mirë. Ishe komplet i paluajtshëm. Unë kapa efektin që desha, buzët gjysmë të hapura dhe shkëlqimin e syve. Nuk e di se ç'të ka thënë Harry, por shkaktoi shprehjen më të bukur. Ma ha mendje që të ka bërë komplimenta. Mos i beso asgjëje nga ato që të thotë. Natyrisht që nuk po më bënd komplimenta. Ndoshta, kjo ishte arsyeja që nuk i besoj asgjëje nga ato që tha. I beson të gjitha, tha Lord Henry, duke e vështruar me sytë e tij ndrimtar dhe indiferent. Do të shoqëroj në kopësht. Këtu në studio është shumë nxehtë. Basil, na sill një gjë të ftohtë për të pirë, diçka me lule shtrydhe. Natyrisht, Harry, bjer i ziles dhe do t'i them Parkerit ta bjerë. Unë po punoj pak me sfondin, kështu që do të vi më vonë. Mos e mbaj shumë Dorianin. S'kam qenë ndonjëherë më në formë për të pikturuar. Kjo do të jetë kryevepra ime, që tani është kryevepra ime. Lord Henry shkoi në kopsht dhe i gjeti Dorian Grayin me fytyrën e zhytur në një lule të freskët liljaku, duke thitur me etje vesën e tyre si të kishte qenë verë. Ai ju afrua dhe i vuri dorën në shpatull. "Bën mirë," murmuriti ai. Asgjë nuk mund ta shëroj shpirtin përveç trupit. Sikurse asgjë nuk mund ta shëroj trupin përveç se shpirtit. Djaloshi u kthye. Ai ishte kokzbuluar në degë që i preknin kaçurelat rebele, që i koklavisnin më keq flokët e verdha. Kishte frikë në sytë e tij, një shprehje marti që njerëzit kanë kur zgjohen papritur nga gjumi. Flekrat e tij elegante u drodhën dhe një nerv goditi buzët e tij të kuqe dhe i bëri të dridheshin. Po, vazhdoi Lord Henry. Ky është një nga sekretet të mëdha të jetës. Të kurosh shpirtin me anë të trupit dhe trupin me anë të shpirtit. Ju jeni një krijesë mrekullueshme. Ju dini më tepër se ç'mendoni, pikërisht sepse mendoni se dini më pak. Dorian Gray u vrejnt dhe ktheu kokën. Ai nuk mund të mos e pëlqente këtë burrë të hijshëm që qëndronte përpara tij. Fytyra e tij romantike e rumbullakët me shprehjen e lodhur, i duke interesante. Zëri i tij i ulët dhe i përvajshëm kishte diçka shumë tërheqëse. Duart e tij të bardha dhe delikate që lëviznin tek sa fliste, dukeshin se kishin një gjuhë të tyre, por Doriani kishte frikë prej tij dhe pati turp nga kjo ndjenjë. Pse ja kishte lënë dikujt tjetri zbulimin e vetes? Kishte kohë që e njihte Basil Hallwardin, por miqësia me të nuk e kishte ndryshuar. Pa pritur, kishte hyrë dikush në jetën e tij për t'i zbuluar sekretet e jetës. E megjithatë, ç'kishte këtu për t'u pasur frikë? Ai nuk ishte djalë mamaja apo vajzë. Frika e tij ishte absurde.
Hajde, të futemi në hije, tha Lord Henry. Parker i solli bie dhe po vazhdove të qëndrosh akoma në diell, do të digjesh, dhe Basil nuk do të pikturoj më kur. Nuk duhet të nxihesh, nuk është mirë. Ç'rëndësi ka, tha Grey, duke qeshur dhe ul në fund të kopshtit. Është gjëja më e rëndësishme. Pse? Sepse ke një rini të mrekullueshme dhe rinia është e vetmja gjë që ja vlen ta kesh. Unë nuk e ndjej këtë, Lord Henry. Sot jo, por kur të plakesh e të shëntohesh, kur mendimet të kenë rrudhur ballin dhe pasionit të ketë zhuritur buzët nga zjarri i fshehur, atëherë do ta ndihesh. Do ta ndihesh shumë. Tani kudo që shkon, ma gjeps njerëzit. A do të jetë gjithmonë kështu? Ti ke një fytyrë të mrekullueshme, zoti Grey. Mos u ngrys. Janë gjëra që i ke. Bukuria është një nga format e gjeniut. Madje më shumë, sepse nuk ka nevojë të shpjegohet. Është një nga të vërtetat e jetës. Si dielli, pranvera, apo reflektimi në ujëra i asaj guacke të argjend që ne e quajmë hën. Është diçka që nuk mund të mohohet. Ka sovranitetin e hynores dhe bën mbret atë që e ka. Pse qesh? Kur ta humbësh, nuk do të qeshesh. Shpesher, njerëzit thonë se bukuria është si përfaqësore. Mund të jetë edhe kështu, por të paktën nuk është aq si përfaqësore sa që mund të jetë mendimi. Për mua bukuria është mrekullia e mrekullive. Janë vetëm njerëzit e rëndomt që nuk gjykojnë nga paraqitja. Misteri i vërtet i botës është ajo që duket, jo e padukshme, zoti Grey. Zoti ka qenë bujar me ty, por atë bukurinë që zoti e jep, e merr shpejt. Do të jem pak ato vite që ke, për të jetuar me të vërtet përsosmërisht dhe plotësisht. Kur rinia të shkojë, bukuria do të ikë bashkë me të, dhe atëherë papritur, do të zbulosh se nuk ka ngelur më fitore për ty, ose do të kënaqësh veten me ato triumfe të mira, që kujtimet e vjetra do t'i bëjnë më të dhimbshme se dështimet. Çdo minutë e ikur do të sjell mirimin. Koha është xheloze për ty dhe lufton kundër një mështisë tënde. Ti do të zverdhesh, faqet do të bëhen me gropa, sa do të vuash atëherë. Mos e shpërdoro arin e ditëve të tua duke dëgjuar budallëqe, duke përpjekur të ndihmosh aty ku ka humbje pa shpresë, ose të harxhosh jetën me ignorantët, të zakonshmit, vulgarët. Këto janë qëllime të kota, ideale pa vlerë të kohës sonë. Duhet të jetosh. Jeto jetën tënde, mos e lër të ikë asnjë çast. Mos ki frikë nga asgjë. Një hedonizëm të ri, ja se çfarë kërkon ky shekull. Ju mund t'ia shpalosni botës me personalitetin tuaj. Nuk ka gjë që ju nuk mund të arrini. Kjo botë ju përket vetëm për instinkt. Kur ju pash, e kuptova se sa jo koshient jeni për veten, apo për atë që mund të bëheni. Ka shumë gjërat e ty që më magjepsen dhe mendova të them diçka. Mendoj sa tragjike do të jetë sikur ti ta shkosh dëm jetën tënde. Rinia jote do të zjas aq pak sa petalet e trëndafilit, por ato do të qelin prapë. Bizelia do të jetë verën tjetër e bukur si tani, për një muaj e do të mbushet me kokra si çdo vit, ndërsa ti do të mund të kthehesh më prapë rinin tënde. Gjaku që të rreh në deje kur je 20 vjeç do të hollohet. Na prishen kockat e na qudhen mishrat. Ne përfundojmë në ca kukulla të shëmtuara që na ndjek kujtimi një pasioni për të cilit kishim aq frikë dhe tundimi i ëmbël që spatëm kur rajën të shpërthenim. Rinia, s'ka gjë më të bukur se rinia në botë. Dorian ishte gjithë sy e vesh. Tufa e liljakut, ranga dora e ti, mbi gurët e oborit. Një blet, erdi dhe u rrotullua aty për një qast. Pastaj filloi të kacavirin në përgjithë zemrën e vogël, të lulëzuar të lules. Ai po e shikonte me atë interesin e çuditshëm, për gjërat e vogla që përpiqemi t'u japim rëndësi kur të mëdhat na friksojnë, kur na vijnë ca emocione të cilave nuk mund t'u gjejmë formë, ose kur sa mendime që na tmerrojnë zën shpejt vend në kokë dhe na godasin me thirrjen për të shpërthyer. Pas ca çastesh, bleta fluturoi. Ai e pa atë të futeri në një tjetër lule. Lule duke si kur dridhesh dhe më pas lukundej sa andej këtej. Papritur,
Viktori u shfaq në derën e studios dhe bëri një shenjë që të futeshin brenda. Ata u kthyen nga njëri tjetri dhe buzëqeshën. "Un po ju pres," tha Basil. "Hajdeni brenda, merrni dhe pijet. Drita bie shumë mirë." Ata u ngritën dhe ecën nga dalë bashkë. Dy flutura jeshile shpalosën krahët dhe fluturuan nga ata te një pemë të ardhe në një cep të kopshtit ku një zog filloi të këndonte. "Ti je i kënaqur që më takove, zoti Grey," tha Lord Henry duke e vështruar. "Po, jam tani, por po mendoja nëse do të jem gjithmonë." "Gjithmonë." Kjo fjalë është e tmerrshme. Më bën të dridhem kur e dëgjoj. Grat duan shumë ta përdorin. Ato prishin çdo histori sepse duan ta bëjnë atë të zgjas për gjithmonë. Është gjithashtu fjalë pa kuptim. Ndryshimi midis një pasioni dhe një kapriçoje është se një kapriço zgjat më shumë. Ndërsa ata hynë në studio, Dorian Gray i vuri dorën mbi krah Lord Henryt. "Me qënë se është kështu, lëre miqësin tonë të jetë një kapriço," tha ai, duke u skuqur me qiltërsinë e fjalëve të tij. Pastaj, hapi karigen dhe mori pozicionin e mëparshëm. Lord Henry ushtri në një poltron të madhe drurje dhe vështroi. Lëvizja të përplasja e panelit në pikturë ishte i vetmi tingull që prishte pa lëvizshmërinë, përveç rasteve kur Hallward kthehej prapë për të parë punën e tij më prej së largu. Në ndrezet e thyra të dritës, pluhuri që futej nga dera e hapur vallëzonte dhe duke i art. Aroma e fortë të trëndafilave duke sikur mbështilte gjithçka. Pas një çere kore, Basil pushoi së pikturuari. E pa Dorian Gray nga larg dhe pastaj qëndroi për një kohë të gjatë te piktura duke kafshuar bishtin e panelit dhe u ngrys. "Po thuaj se ka mbaruar," tha më së fundi dhe shkruajti emrin e tij me shkronja të mëdha të kuqe në cepin e majtë të pëlhurës. Lord Henry u afrua për ta ekzaminuar pikturën. Ishte natyrisht një punë mrekullueshme artistike dhe një ngjashmëri e habitshme. "Djalosh," të përgëzoi përzemërsisht. Tha ai, "është një nga portretet më të mira të kohëve moderne. Zoti Grey, eja të shohësh veten." Djalosh i ungrit, si të ishte çuar prej ëndrave. "Me të vërtet mbaroi?" mërmuritja i duke lënë karigen. "Po thuaj mbaroi, dhe ke qëndruar mrekullisht sot. Të jam shumë i njohës." "Merita është e imja," tha Lord Henry. "Apo jo, zoti Grey?" Doriani nuk u përgjigj, por kaloi në heshtje përpara pikturës dhe qëndroi. Kur e pa për një moment u skuq nga kënaqësia, një ndjenjë gëzimi i shndriti në sy, ndërsa njohu veten për herë të parë. Qëndroi atje dhe lëvizi pa u menduar, gjysmë koshien që Hallward po i fliste atij, por që ai nuk kuptonte asgjë. Ndjesia për bukurinë e vet erdhi tek ai si një zbulim. Nuk e kishte vënëre kur më parë. Komplimentat e Basil Hallward i dukeshin të zmadhuara prej miqësisë. Ai i kishte dëgjuar, kishte qeshur me to dhe i kishte harruar. Ato nuk i kishin ndikuar në natyrën e tij. Dhe ja, kishte ardhur Lord Henry Wetton me lëvdatat e tij të çuditshme për rinin, me paralajmërimet e tij të tmerrshme për shkurtësinë e saj. Kjo e kishte ngacmuar dhe ndërsa shikonte hijet e bukurisë së tij, gjithë realiteti i përshkrimit u ndezte ka i. E pra, do të vinte një ditë kur fytyra e tij do të rrudhej e do të thahej, syt do t'i dobësoheshin, hijeshia e fytyrës së tij do të prishej e deformohej. E kuqja do të zhdukej nga buzët e tij dhe ari prej flokove. Çfarë jeta do t'ja jepte shpirtit, do t'ja merrte trupit. Ai do të shëmtohej, plakej, do të ngelej pa hire. E ndërsa mendon të këto, një dhimbje fort e goditi si thik dhe bëri që çdo që lidhej qenies së tij të dridhej. Në sy i ndriti një perde e purpur të lotësh, po i dukej sikur një dorë e hekurt po i shtrëngonte fort zemrën. "Nuk të pëlqen?" tha Basil i shtangur nga heshtja e djaloshit, duke mos e kuptuar nga buronte kjo heshtje. "Natyrisht që i pëlqen," tha Lord Henry. "Kujt nuk do t'i pëlqente? Është një nga veprat më të mira të artit modern. Do jepja gjithçka për ta pasur. Duhet ta kem."
Nuk është puna ime, Harry. E kujt është? E Dorianit, sigurisht, u përgjigj piktari. Ai është me të vërtet një djalosh fatlum. Sa e trishtueshme, mërmëriti Dorian Gray, me sytë mbërthyer mbi portret. Sa e trishtueshme, unë do të plakem, do shumtohem, do prishem, dhe kjo piktur do të duket gjithmonë e re. Do të jetë gjithmonë si kjo ditë që shori, si kur të ishte ndryshe, si kur të isha unë, a ishtë të të mbetesh a i ri dhe piktura të plakej. Për këtë do jepja gjithshka, gjithë botën do të jepja, bile edhe shpirtin tim. Nuk ma hamëndje që një këmbimi tjilë, do t'ju pëlqen të Basil, briti Lord Henry duke qeshur. Një shpërblimi keq për punën tuaj. Jam plotësisht kundra, Harry, tha Hallward. Doriani u kthye nga ai dhe e pa. Pse jo, Basil? Ajo që ka ti bën të pëlqen më tepër se miqtë tu. Unë s'jam gjë tjetër për ty, përveç se një figurë bronzi. Madje, edhe më pak do të mund të thoja. Piktori e pa i shtangur. Doriani ishte ai që fliste kështu? Çfarë kishte ndodhur? Ai duke i pothuaj se i natosur. Fytyra e tij u skuq dhe faqet i dishnin. Po, vazhdoi ai. Unë jam më pak se Hermesi i mremert dhe tregoj i art. Ato janë gjëra që ti do t'i duash gjithmonë. Edhe përsa ko, do të më pëlqesh mua? Deri në ditën që do të më ketë dalë rrudha e parë, besoj. Tani e di se kur humbet bukurin, humbet gjithçka. Piktura jote më mësoj këtë. Lord Harry Wotton ka plotësisht të drejtë. Rinia është e vetme gjë që ja vlen të kesh. Kur ta shoh se jam plakur, do vras veten. Halluar dunze dhe i kapi dorën. Dorian, britja i, mos fol kështu, unë nuk kam pasur kur një mik si ty dhe nuk të kem kur një tjetër. Si kur të isha unë a ishë të mbetesha i ri dhe piktura të plakej, për këtë të jepja gjithë shka. Gjithë botën të jepja, bile edhe shpirtin tim. Ti nuk je gjelos për gjërat materiale, apo jo? Ti që jemi i bukur se çdo njëra prej tyre. Unë jam gjeloz për gjithçka, bukuria e së cilës nuk vdes. Jam gjeloz për portretin që më bëre. Pse ai duhet të mbaj atë që unë do ta humb? Çdo moment që kalon më merr diçka dhe ja jep portretit. Sikur të ishte ndryshe, të ishte piktura ajo që do të ndryshonte edhe unë të mbetesha ky që jam. Pse e pikturove? Do të dalet me mua një ditë. Do të dalet të mërësisht. Lotë nxehtë i rridhnin nga sytë. A i e largoj dorën, u hodhë mbi divan dhe mbuloj fëtyrë me jastëk, si të ish duke u lutur. Ja çfarë bëre, Harry, tha piktori. Lord Henry mblodhi shpatullat. Është Dorian Gray i vërtet, kjo është e gjitha. Nuk është. Po në qoftë se nuk është, ç'lidhje kam unë pastaj? Duhet të kishe shkuar kur ta kërkova, mërmuriti Basil. Ndenja kur më the të rija. Harry, unë nuk dua të grinde me dy miqtë mi më të mirë, por ju të dy më bë që të urej punën më të mirë që kam bërë, kështu që unë do të shkateroj. Çka kjo? Përveç se pëlhurës dhe ngjyrave, unë nuk do të lejoj që të hynë në mes nesh e të na shkateroj. Dorian Gray ngriti kokën nga jastëku dhe me fytyrë të zbet dhe lotë në sy e po Basilin tek sa iste drejt një kambalesi pikture që ishte poshtë dritareve të mëdha të errësuara. Çfarë po bënte? A i kishte futur duart në mes të kutis me tupë, ngjyra dhe furçave të thara, dhe po kërkon të diçka. Ishte një thik piktori, me pjesën e mpretë të çelikt, që më së fundi e kishte gjetur të përshkonte të prishte pikturën. Me një ngashërim, djaloshi kërceu nga divani dhe duke vrapuar drejt Hallwardit, ja rrëmbeu thikën nga dora dhe e vërviti në fund të studios. Të lutem, Basil, mos e bëj, bërtiti ai. Do të ishte krim. Jam i gëzuar që të pëlqen më së fundi, tha piktori ftoht, kur e mori veten nga çudia. Nuk e mendoja që do ta pëlqeje. Ta pëlqej? Unë jam i dashuruar pasaj. Është pjesë e imja, e ndjej. Mirë, posa të thahet, ta vëm në kornizë dhe ta dërgojmë në shtëpi. Pasaj ti mund të bësh të duash me veten. Dhe ai eci përmes domës dhe i ra zilës për çaj.
Do pim qaj apo jo? Apo ju i refuzoni kënaqësit e vogla? Unë i adhuroj kënaqësit e vogla, tha Lord Henry. Ato janë mbetjet e fundit e një pjese teatrale. Por unë nuk i kam qejf, skenat përveç se në skenë. Çfarë njerëz të çuditshëm jeni ju të dy? Nuk e di kush e ka cilësuar njerion kafsh me arsye. Është përcaktimi më i pagjetur që mund t'i vihej. Njeriu është gjithçka, por jo racional. Jam i lumtur që nuk është kështu. Uroj që ju të dy të mos ziheni për pikturën dhe do të bëni të mirë të ma jepni të mua. Ky djal budalla nuk e do, ndërsa unë e dua me të vërtetë. Në qoftë se ti ja jep dikujt tjetër përveç se meje këtë pikturë, s'kam për ta falur kurrë, tha Dorian Gray, dhe unë nuk do i lejoj të tjerë të më quajnë djalë budalla. Ti e di që kjo pikturë është e jotja, unë ta kam dhënë përpara se të ekzistonte. Ju e dini që u treguat me të vërtet pak budalla, zoti Gray, dhe gjithashtu e di që nuk ju bezdis as pak, kur ju akujtojnë shpesh sa i ri jeni. Në fakt, nuk duhet ta kisha bërë këtë mëngjes, Lord Henry. Ah, sot në mëngjes, ti je rritur që nga mëngjesi. Unë ndjej një trokitur në derë dhe kamerieri hyri me një tabaka çaji të mbushur plot, të cilën e vendosi në një tavolinë të vogël japoneze. Ndihej zhurma e filxhanëve, pjatave dhe përshpërima e çajniku të lartë georgian. Shërbëtori kishte sjell edhe dy tasa të mëdhenj kinez. Doriani mori një filxhan dhe hodhi çajin. Dy burrat ecën drejt tavolinës dhe pan se ç'kishte poshtë mbulesës. Vemin e teatrit sonte, tha Lord Henry, jam i sigur që do të ketë diçka. Unë kisha premtuar të shkoj të darkoj tek White, por është thjesht një mik i vjetër, kështu që po i bëj një telefon që t'i them se jam sëmur, ose që s'mund të vi se më ka dalë një takim i papritur. Mendoj se ja vlen si justifikim. Duket si vetë pafajësia. Kush vishet? Mërmëriti Hallwardi. Këto rrobat janë kaq të parehatshme. Po, tha Lord Henry gjysmë i bërgjumër. Veshja e shekullit të 19 është e padurueshme. Janë kaq të trishta dhe stresuese. E vetme gjuhë e vërtetë që i ka ngelur botës moderne është mëkati. Ti nuk duhet të thuash gjëra të tilla para Dorianit, Harry. Përpara cili Dorian? Ati që po pi çaj me ne, apo ati të pikturës? Përpara asnjërit. Unë do të doja të vija në teatr me ju, Lord Henry, tha djaloshi. Atëherë duhet të ngrihesh, edhe ti, Basil. Nuk mundem, ose të pak të një tani, kam shumë punë për të bërë. Kështu që ne të dy do të vemi vetëm, zoti Grey. Do më pëlqen të jashtë masa. Piktori kafshoj buzën dhe me filxhanin në dorë shkoj të piktura. Unë do të qëndroj me Dorianin në vërtet, tha i mërzitur. Është Dorian Gray i vërtet? Bërtit i originali i portretit duke e cur të aji. A jam vërtet kështu? Ti je tamam kështu. Sa bukur, Basil. Të paktën si paraqitje, por portreti nuk do të ndryshoj kur. Vërejti Hallward. Kjo është diçka. Çfarë përshtjellimi bën njerëzit për besnikërinë? Deklamoi Lord Henry. Edhe në dashuri është thjesht fiziologjike që nuk ka të bëjë me vullnetin tonë. Të rinjt duan të jenë besnik dhe nuk janë. Të vjetrit duan të jenë të pabes dhe nuk munden të mos jenë. Ja, kjo është e gjitha. Mos shko në teatr sonte Dorian, tha Hallwardi. Ha dark me mua. Nuk munden, Basil. Pse? Sepse i premtova Lord Henry Oton të shkoj me të. Ai nuk të të pëlqejë më shumë se e mbajtë fjalën. Ai nuk e mban kur të tijen. Të lutem, mos shko. Dorian i qeshi dhe tundi kokën. Të përgjërohem. Duhet të shkoj, Basil, u përgjigja ai. Mirë, tha Hallwardi. U lërgua dhe vuri filxhanin e çajit në tabaka. Është mjaftë vonë dhe duhet të ndëroheni. Kështu, bën mirë të mos humbis një kohë. Mirupafshim, Harry. Mirupafshim, Dorian. Hajde më tako sa më shpejt. Eja nesër. Natyrisht. Nuk do harosh. Natyrisht jo, tha Doriani. Dhe, Harry. Po, Basil.
E mban mend çka kërkova në kopës këtë mëngjes? E kam harruar. Kam besim të ti. Do doja ti besoja vetes, tha Lord Henry duke qeshur. Eja, zoti Grey, karroca po na prit jashtë. Do të çoj deri në shtëpinë tënde. Mirupafshim Basil, ishte një pasdite shumë e këndshme. Dera u mbyll pas tyre. Viktori u plas në koltuk dhe një dhimbje e madhe i mbuloi fytyrën.